Barazimi 0-1 i vllaznisë në transfert me Tiranën në kategori superiore ka marrë vëmendjen më të madhe të emisionit Studio Sport, transmetuar mbrëmjen e së mërkurës në RTS Shkodra. Ish futbollisti Elvin Beqiri në lidhje direkte nga Kanadaja, si dhe analisti i futbollit i ftuar në panel Ardit Mani, lanë mendimet e tyre për skuadrën Kuqe Blu. Ishte një meshe delikate, gjithsesi ka dalë jashtë përqmërive, sepse ashtu si që nisi kampionati, në është mund të themi që ishim skeptik për këtë ekip, dhe sigurisht fitoria më e madhe për këtë ekip do ishte pjesëmarrja në Kupën e Evropës. Kishte ekuilibër mes fush, tentume me dalë në krah, por gjithsesi në fazën defensive ishim shumë më nëse ekipi kundërshtar, duke mos e leju Tiranën për me ndërtu lojë. Ndërkohë, trajneri i futbollit femra Nikolin Leka dhe i basketbollit meshkuj Damian Bekteshi folën për ecurinë e suksesshme të skuadrave të tyre në kampionat. Në finalja shumë afër. Ne nuk na pengon as i gjanë, na shkojmë që të arrim objektivin tonë, të fitojmë bim titullin e një më shkodër. Që kena bo një putë mirë, dhe pse jo, mos ta mbyllim këtu, shpresojmë të arrim këtë, ta kalim këtë fazë dhe të shkojmë në finale. Pjesa e fundit e emisionit është kushtuar kategoricë dytë në futboll, Kongresit Botëror të Gazetarëve Sportiv zhvilluar në Spanjë, si dhe një speciale në nderim të Ibrahim Dizdarit, kësaj figure të njohur sportive në Shkodër dhe më xher.